I kanë Takoj Noizy, takoj Noizy në plak se Noizy e deli mirë vdek familja. Robt e mo ka bo gabim o shoku, po Noizy është djalë robt e mo me kam tokë o shoku. Po ne e ka pru zoti more, e ka bo lekë e sene. Po ne jena budallë o shoku se A ta them unë ty, a ta them unë ty, sa ka momentalisht? Po, po, e di më burrë, e di pak a shumë më plak, e ka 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 ecë shumë nalt ajo shoku. Po ja ta them unë ty, s'ke pse. 50 më. Qia motrën pjo. Ka hec shumë rëpte, Allah ja bof zoti. Ka punua, e ka punua shoku rëpte motrë, tash ka s'ka fiku shumë. O vlla, një gjë mu mos beso njëri tjetër, 50 më. A bra, shumë nalt ajo burrë, shumë nalt rëpte motrë. Edhe është kontar o shoku, rëpte ka Allah dhe na rrit me këngë të tij. Me thonë drejtën, gjithë Shqipëria, kupton, i ka desh edhe i do këngët e tij. Unë s'di pse këto morë. Po ti ke gabim ti se ti nënë motë, ti kishe pas shumë lek, po ti ke me një si puna e emër, plak, kena, kena, në pillë thomë, sa i gjojmë, s'kena, s'kena, që qi motën, dale që dale. Hajde vllai se është me risk çdo gjë. Po, po, varet sa ka shkruajt i madhi zot, rëndësi ka t'jena mirë me shtet e burr, e ti në jashtë.